Përshëndetje, përshëndetje dashumisht, takojmë së bashku këtë mesdit, jemi live me Pajgjurmë këtu në Report TV, ku mesditën e sotme ne do të sjellim, më sakt do të risjellim historinë e Flogert Selamit, babai i tre fëmijëve, i cili vetëm përpara disa javëve ka qenë në studion e emisionit Pajgjurmë, pasi tregoi tradhtin bashkëshortore. Bashkëshortja e tij e kishte tradhtuar me shokun e tij të ngushtë dhe ishte larguar nga shtëpia, ku ai kërkoi një përgjigje nga studio e emisionit Pajgjurmë, ne bëm të pamundurën që të lidheshim me bashkëshorten e Flogertit, e cila refuzoi që jo vetëm të fliste, por të mohonte dhe tre fëmijët e saj. Flogert Selami ndodhet me mua në studio, por nuk është vetëm. Këtë mesditë unë i përshëndes të dy, përshëndetje dhe mirë se erdhe. S'ka ardhur vetëm në studio. Jo. Ke sjell partnerën tënde të re. Po. Përshëndetje e dashur. Përshëndetje. Si quheni? Zabina. Zabina, keni bërë celebrim, ke marrë mbiemrin e Flogertit? Jo, akoma. Ke mbiemrin tënd? Mi emrin e të parit, që kam qenë martuar me të parin, dhe s'kam hequr si librim akoma. A, ende nuk e divorcuar dhe ke nisur bashkëtesën me Flogertin? S'kam bërë asnjë gjë që të heq nga i pari akoma. Mirë, do t'i pyes sot, do t'i pyes se çfarë ka ndodhur me ju, me familjen tuaj, sepse më tregoi pak Flogerti që ju ende nuk jeni divorcuar dhe jeni nëna e katër fëmijëve të vegjël, të mitur. Po, i kam katër fëmijë, po s'kam bërë asnjë gjë që të heq nga i. Fëmijët i ke marrë me vete? I ka marrë katër kalamajt. Dhe jeton me Flogertin? Po. Nuk i ke lënë te bashkëshorti? Jo. E qartë, do t'i pyes vetëm pas pak, por dua në këtë momente të japim një kronikë të dashumish për gjithë ata që nuk na kanë ndjekur, kur ne kemi prezantuar për të parë historinë e Flogert Selamit, ku jemi lidhur dhe me ish bashkëshorten e tij, se si reagoi ajo në fakt një reagim jo i denjë për një nën që kishte lënë tre fëmijë dhe i mohoi drejt për së drejti këtu në emisionin Pajgjurmë dhe ka pasur shumë reagime edhe në kanalin tonë në YouTube kur është hedhur emisioni i Flogertit. Do ndiqni këtë material për të kuptuar historinë dhe rikthehemi sërish në studio pasi do të mësojmë të tjera detaje për historinë e familjes së Flogert Selamit. Flogert dhe Floria Selami kurorzuan dashurinë e tyre në martesë në gusht të vitit 2009, ndërsa janë prindër të tre fëmijëve, vajza më e madhe 12 vjeçe dhe djemt binjak 8 vjeçar. Çifti jetonin së bashku në një fshat të Beratit, deri kur 11 muaj më parë nëna i braktisë tre fëmijët dhe largohet në banesën e të dashurit. Si kundër pretendon bashkëshorti i saj Flogerti, ajo kishte afro një muaj që frekuentoje me një djalë me inicialet AM, nga po i njëti fshat, fqinj me çiftin Selami. Ishte ora 2 e mëngjesit e datës 28 janar të këtij viti, kur Floria pasi lë fëmijët në gjumë dhe bashkëshortin ikën përfundimisht nga banesa. Ka qenë data 28 janar, ka qenë ora 2, mëse ka folur me të dashurin. 2 Natën, natën. 2 e natës, po? Në natë Facebookut, mua më vërin në gjumë, edhe me la kalamajt dhe iku. Mua nuk më tha që po iki, fshevras. Mëse ka qenë ora 4 gjysëm në gjesë, po? Ndio çuni, dhe tha mami, tha çuni, dhe shumë, vla, qa ke? Mami tha i sesh këtu. Dhe shumë, ku është mami? Sesh këtu, më tha, më ka ikur, tha. Shiko, më ishte brenda, si ishte brenda. Kështë mbyllur derën me çengel na jashtë, që se hapja më do derën. E kam shyrë derën e hapa. Parë se bashkëshortja të vendoste të largohesh nga shtëpia. Po. A ju kështë treguar, kështë shprehur simpati për fqinjin e saj? Po, se më thoshte që filani është i mirë, ta ashtë të thatë, thoshte më. A kështë një muaj që ishë lidhë me te, po 2 muaj në antë Facebookut, me muaj nuk flistë. A ju do të rikthehej një muaj më pas për të parë fëmijët, duke marë guximin t'i tregoj bashkëshortit se ishte dashuruar me AM, duke i dhënë kështu fund jetës së saj familjare. Ku mori telefon kjo zotria, më tha mua filani jam, tha. Shëneti me grunë time, i tha shumë këti darë. Me numën e telefonit grës time. Më tha më më falë, tha pa ishte me mua mrem, tha, dhe të ta bi lartë. Ku të ta qesh lartë, i më në dyshti, tha shumë. Do një telefon, ku jeti, tha shumë? Këtu, tha, që bendi, tha shumë? Po jam më falë, tha më do vinë lartë. Ku do vesh lartë, tha shumë? Që është kjo që më beret i mua, tha shumë? Ku i le kalemat i mërëm? Pse i mbyllë derën? Po jam unë e bera gabime, tha. Unë e din, tha, ka bërë shumë gabime me te, thonë do iki, nuk kam derë me të rinjë të shpi. Unë e di që ndërë nuk e dhe shumë, pa është më biti për këta fëmi të tre, jo për ne të dy, se është gjuna, qëfarë të keqë që kena unë? Jo, thë nuk kam asin gjithë keqë, thë nuk do të rrime, thë. Nuk do të rrime, iku për së. Edhe pas shumë tentativave për të kthyer në shtëpi, por edhe lutjeve të një babai për hir të fëmijëve, bashkëshortja nuk e ktheu më kokën pas. Nuk e di, unë për vetë tim as marr pjesë për asnjë gjë, mos më nën telefon. Si, për fëmijët e tu nuk merr pjesë? Po. Po, për asnjë gjë. Pa e braktisur fëmijët? Po. Po një ditë e mendon që mund të heqin kujdestarin dhe nuk i sheh kurrë ata fëmijë? Po.
Nuk të vinë se tre fëmijët e tu? Jo, deri sa unë kam i kur i kam lenë, nuk lashu, për asin gjerë nuk marrë në pjesë. Po për kë i ke lënë? I ke lënë për një burë? Po. A e mendoni se sa po flisni? Jo, nuk e mendojmë se flasim. Mirë, mirë, hajde mos më mili me asë minin më muatë. Ndërkohë, Floria, të lutem, aty pranë ti ke edhe partnerin të në të ri. Ta gëzosh dhe të shkosh, jetë ta kesh jetën e gjatë dhe t'jeni të lumtur të dy. Por a nuk mendoni pak ndryshe që ndoshta ti si nën du ta kthesh kokën mbrapa për ata fëmijë, ti nesër mund të bëhesh sërish nën? Po, edhe unë ku të t'i qoj tash sipas mendimit tënd? Po ti ke fëmijë. A ti jeton ti, ti ke sjell një jetë ata fëmijë. Po, nuk kam mundësi ti marr dot tum, se ai nuk është se vetëm edhe si mora unë këtu, ai ka motër me depresion. Unë nuk maj do fëmijë këtu. Kjo është historia e familjes Selami, dashumish, nga kjo kroni kuptua se çfarë ka ndodhur mes Flogertit dhe zonjës Florie Selami, ku kjo e fundit është larguar nga banesa, ende nuk janë divorcuar ligjërisht, por ajo nën ka braktisur tre fëmijët e saj të mitur, që tashmë rriten nga babai i tyre, Flogertit. Të përshëndes dhe njerë Flogert, të përshëndes edhe njerë Zabina. Jeni me mua në studio, ndërko pas ati emisioni, Flogert, çfarë ndodhi? Do shta, do është pak sa në siklet, sepse mund të të pyes për partneren e parë, sepse ajo është nëna e tre fëmijëve të tu. Do shta Zabina mund të vihet në siklet. Zabina, na ke ndjekur atë transmetim live kur ka qenë Flogerti në studio? U kam ndjekur, e kam parë. Ti e di tashmë historinë e Flogertit? E di gjithë. Nuk është se Flogerti ka fshehur diçka? Jo, e kam parë vetë emisionin kur ka qenë këtu. Flogert, nëna ende nuk është kujdesur për fëmijët? Jo. Nuk ka ardhur asnjëherë ti takoj? Kam mbi 6 muaj. Dhe ju jetoni shumë afër, në të njëjtin fshat? Po, po. Vetëm një rrugicë ju ndanë? Po. Nga shtëpia ku ti banon, dhe ku banon? Ajo. Ajo me partnerin e saj të ri, që fatkeqësisht ai ishte shoku juaj. Ju jeni rritur me atë person. Por fëmijët ndeshen në rrugë me nënën e tyre? Jo, një ditë dhe kështë barku, kështë mëshuruj babaj me fëmijë, edhe e kështë përshëndër të kalamet e kështë ku kaqë. Që është e kur kalon të thëtë shumë i me te. Vetëm i kështë e përshëndetur fëmijët? E kaqë. Mirë i një kështë dhe kështë iku. Po fëmijët si reagojnë? Se duen me. Nuk i kime nga. Djali është me i madhi në moshë? Qupa. Është vajza, sa vjeqë është vajza sot, Flogert? A i la 11, othë për 12. Othë për 12 vjeqë. Nuk do që të atakojnë nënën? Po, pardia do në të atakojnë, por i thashë jo. Se e pengon? E pengoni? Po përshë të qojnë, apo ti donë dhe imbante. Po ti ishtë në ato vindi takon dhe të shpia, pëse të qojnë të shpia lartë të poshtë? Po të dojnë vjeni takon, fëmijët e kajshë, unë së ndëllojnë takon. Po ti a qojnë të shpia, s'ka lezit të qojnë të shpia. Por ndoshtë ta vajza e ka shumë afer dhe mund të lejosht të atakoj nënës, i dojnë që tjetë, ajo është nëna e saj. E dimë. Por fëmijët, binjakët? Jo, farë se kanë dërmen. Binjakët sa vjeqë janë? Tete më shumë gusht. Tete? Ti më shumë gusht. Ata? Farë. Asë ka të farë me gojë. Asë ka ndërmen të farë. Rrinë qëtë të dy. Po me procesin e divorcit? Kam i sansë tjetër 28 prilit tani. Ende nuk jeni divorcuar? Po, që jam duke se është e fundit për divorc. Êshtë paraqitur nëna e fëmijëve? Jo, sansë e pa nuk paraqitur 26 mars. Se erdi, e lam gjyshin gjysë. Fëtëm që këbranda dhe ikon. Edhe pse nuk e ke bërë divorcin, më vjen mirë. E ke rinisur jetën nga e para dhe kemi partnerin e re në studio. Sa kohë ke që jetoni bashkë? Që në datën 28 mars. A, para një muaj i bje. Tre javë është një muaj, po. Ke tre javë tashmë që ke marë partnerin në shtëpi. Po. Si ndjen fëmijët? Shumë. Po ju si ndjeni në familje? Mirë. Më thej që jam nëna e 4 fëmijëve. 4 fëmijë dhe 3 të këtit. Si jeni një orë bashkë? Se 3 javë keni që po bashketoni me njëri tjetrin dhe do shta është fillimi për ju? Me janë telefonit. Të pjesë Zabinën më mirë? Jo, unë e ka marrë Zabinën. Ti ke marrë telefon? Po. Si gjithë e numërën e Zabinës? Po ta kërkosh e gjithë. Me janë një këtë shokët. Po ta kërkosh e gjithë, thotë. Dhe i gjete. Zabina? Si i njohë me Flogertin? Kam gjenë që shohë vitin që kaloj.
Ai, qershorin e vitit kaluar. Rastës ti e një dhe i kërkove t'i gjeje numrin, apo ti është gjete një numër dhe e mojë? E ka marrë një numër tek njëri edhe madha numër. E flisi gjithmonë telefon. Kisha ndalë kushe disa erë, kisha pirë kafe, kisha vajtë të shpijë. O të pjës një qik partneren? Pjete. Se ti s'kam patu në studio? Pjete. Zabina, si ka qena i momenti kur t'ka marrë në telefon? Morë një herë në telefon, më saj që i gjeta numri, se paka shumë ati ku ishe unë të kipari, kë vinte. Ti ke qene martuar? Kam qene martuar. Kur ke njohur Flogertin? Kam qene martuar dhe kë vinte të shpia. Si vinte? Vinte të shpia se burin tim, kë paka shumë hynin, që ishin shok. Vinin. A, e pas ke patur shok, ish burin? Që shoku shok. E njifesh këtë thjesht, vja që në më e epe në gjabë fëmit. Më digjo, Flogert, më duke se si ta bën, e bëre. Jo, se kisha shokë. Në nuk duke të qeshë, i dhemi pak serios. Jo, se kisha shokë, e kam njofur më shpejt. Para se të në gjofare. Para se të martohet. O, para se të në i kam njofur. A keni patur lidhje për para se të martosh, apo kura jo ka qene martuar? Jo, jo, atet shokën e kësajte, me njifja më shpejt. A, e ke njohur më shpejt? Po, më shpejt. Po si, vjetë e shpia? Po. Ndërkos të ti kishe tek Zabina? Jo. Të pjo Zabinën se shme sinqerë, Zabina. Zabina, po, Flogerti vinte, sepse e njifte bashkëshortin tuaj. Zabina, kjo qëtë rathi, që të jemi me këmë në tokë. Po të shi, kjo bërë ti. Ti e ke bërë dhe e ke pranuar, e qartë. Këte që bërë, unë e pranoj, po, e shi gje që unë e bërë nga diturimi. Se, që fa kështë ndodhur në familjen të ndetë parë? Unë me ata kishe 9 vjetë, martesë. Dhe së ndishja mirë atje. Se ishte një gje që i dhunën e kishte, kalamajnë së mi afronte, mi rrite. Kështë ushtruar dhunë da jush? Shumë hera. Në qëfar vëndi kene që në martuar? Në Poshnje. Në Poshnje. Ju vetë jeni po nga Poshnje, apo? Jo, unë jam nga Fieri. A, jeni nga Fieri dhe ishit martuar në Poshnje? Jam nga Fieri, jam martuar në Poshnje. Sa vite martes? 9 vjetë. 9 vjetë. Dhe sot e njetë 4 fëmi. Qa moshe i ke fëmijet? Të madhen e kam 7, të dytën e kam 4, njajnë e kam 2, njajnë e kam 1. Një vjetë. Pas ke të vegjër të 4. Dhe i kam rritur vetë ata. Se si shpërgjigjur asë njëherë. I kam rritur me borgje, njëherë ku shmipte për kalamajnë. Pa të ndejtur dhe pa bukë. Shmipte moj. Punon të i prishte lekët vetë, ose nuk pati vajtur punë. Punën e kishte dhe zvinte. 3 vjetë që ka punuar në një vend që ka qeni përdiqëm, nuk binte lekë shpi vetëm i prishte vetë. Se me që i prishte nuk e di, po i prishte, nuk binte lekë shpi. Pra i nuk ka qenë i kujdeshëm. Nuk ishte fare, nuk ishte fare. Dhe gënjeshta shumë, ishte mashtruesishte, shumë i kishte të gjitha. Nuk i besoj asnjë gjë. I kishte të gjitha. Por më vika keq që paska ushtruar dhunë fizike ndaj jush. Te kalamaj një herë shumë. Edhe tek fëmijët? Por a ke denoncuar ti në polici? E kam denoncuar, kam çuar deri në gjykatë. Po, kur ka vendosur dhe vetë gjykata që ishte për të futur brenda, duhesh dhe një firmë që të hidhësh. Kje i të futësh brenda dhe e kam falur në plakë. Kam menduar vetëm për qupën që më sa beja ta që më sa lija qupën është. Kur kam pasur vetëm një që kisha qupën e madhe, një vjeqe. E kam denoncuar dhe policia i ditë gjitha gjatë. Por nuk e kështë menduar ndoj njëherë që të divorcoheshe, të largoheshe nga dhunusi, sepse ndodhë shpesh shumë femra që vinë në studion e emisionit pa gjumë, jo vetëm në studion tonë, por edhe në studion tjera televizive, të cilat e pranojnë dhunën dhe e pranojnë për vitet të tëra. E kam menduar dhe këte, kam ikur dhe njëherë të njëzë dhe mi, ma ben prap njëzë dhe mi më thanë që hecë atje, se do interesojmi ne, do përgjigjemi ne për zdo gjetë, që halit kesh, dhe s'mi shpërgjigju njëri, nga të mitë. Nuk është përgjigjur asë kush? Jo. Në qonë atje dhe asë një gjemë. Ndërkohë që ti, që shorën e vitit kaluar, njohë e Flogertin. Flogert, ndoshta nuk është e drejtë mënyra që e ka qënë me një person tjetër, pa bërë atë ndarjen, por ju e keni pranuar kështu ka ndodhur dhe kjo është realiteti dhe nuk e fshini dot. Ju sot jeni bashkë dhe ti pretë të divorcohesh, edhe partnerja juaj pretë që të divorcohet që ju më pas të litë një bashkë kuror. Po. Qëfar ndodhi, si
le të pyes pak, si u njohët ju të dy? Po do më tregosh si qertë, Flogert? Ti thash me anë telefonit, kisha ndarë. Ti gjete një numër telefoni që ta dha një... E me anë telefonit për ditë flisja. Por e dije që ishte e martuar? Po e dije, si se dije. Që ishte i martuar me një person që ti e njeh dhe e kishe shok? Shok nuk e kisha, thash, e njeh kështu thjesht. Që vjaj qënë një gjetë shpjene ushqim për fëmijët e kam qëllja ku eshtë. Po? Ka qënë dhe spital që i natë, ka vati kam dhe 2.000 lek për qunin. A i se holi kemë ndojnë dhe farën spital, ta pjus e këte qështë ka fëmijët. Një ke pa lek dhe dhja imaginoje. Pa lek. I dhe lek grosë që vati spital, të shumë, sa ti e pjom të, pëse ku i ke lek të shumë. Ka të fëmijë kushta ushqien dhe brenda. Fliste. Mirë, mirë e bende nuk fliste. E kisha vati kisha qërë makarona, po, ashtë që rushime, kështu gjara. Të flasim pak, si e mori atë guximin, momenti që ishe lidhur me Zabinën, si vendose të vijë të trokisje në shtëpi dhe të qëndroje një natë tek ta? Jo, se bëhet. Po ke shkuar te shtëpia? Po të shkuar kam shkuar ditën. Po pra, kur okay, një natë kisha fjalën keni konsumuar një darkë bashkë, kom keni konsumuar dhe një drekë bashkë. Në këtë kuptim e kisha Flogert. Si the vetës që do shkoj se ja, është e sikletshme, unë besoj kjo gjë të bëhet. Që kishe kaq. E ke provuar në lëkurën tënde? Po ashtu është. Që shoku jot i ngushtë vinte në shtëpinë tënde, hante, pinte. Nuk vinte në shtëpi, vetëm lokal ishim takuar. A, vetëm lokal. Po, në shtëpi asnjëherë. Asnjëherë në shtëpi, e qartë. Ti si e morë guximin dhe vajtjet e shtëpisë Zabinës, e cila kishte bashkëshortin, katër fëmijët? Po që se donde atë. Nuk e do si burrë, thoshte, që nuk kam si do si burrë. Pse? Sikur kam vajtur, se sikur kam vajtur, pa lindur fëmijë fare. A i filovi, në basë si që kisha një muaj vajtur, një muaj, dy muaj vajtur, ati a i filovi, qëllonte, të shante, nuk mirë të veshë, të kthehesh. Pra nuk e qënë e dashur asë njërë matë person. Jo. Dhe gjëja më e mirë që do bëje, të ti vërcoheshe, në momenti që a i ka ushtruar dhunë, da i ushtë, da i fëmive. Më prisje gjithmonë se më kthente, vetëm ka që prisje gjithmonë se më kthente, mendoja do besh me fëmijë, sa shumë basë e kthen nga fëmija, e bles fëmija, do ketë një ndryshim. Ai u bë më keq kur u bati me fëmijë. Sabina. Edhe ti ke qenë në shtëpi pavarësisht se personin që kishe në krah, bashkëshortin, ish bashkëshortin edhe pse nuk jeni divorcuar ende ligjërisht, të ka dhunuar, të ka lënë pa ushim, nuk e ke dashur asnjëherë, po më tregon dhe mbajte një lidhje paralele me Flogertin. Për afërsisht sa muaj keni qëndruar kështu në distancë? Qëshor. Qëshorin e vitit kaluar. Vitit kaluar. Një vit. Një vit. Për një vit në qëshor i ben. Po, mirë, për afërsisht një vit le ta quajmë, diku 9 muaj. Si e mendoj e këtë periud? Po, imaginohet të iqish bukën fëmijë në agoja, kur jep të bukë që. E bukë të japë shumë gjedi, thoshtë e kësajt, unë doha vetë është e pasi ka se duke sikur Zabina ka ikur nga jo për të ardhët e ty për të siguruar bukën e fëmijëve, apo se po ju keni një marrëdhënie tashmë bashkë me njëri tjetrin. Nuk dinit komunikon të jo dita. Për gjetur gjuhën e para. A i s'ka qenë njëri marturë. Flogert, unë të kuptoj, sepse ndoshta ti e ke partnere tani dhe do të ambrosh. Jo, mos i kupto me tendencë, pyetë e mija, nuk jam fare me tendencë ndaj partnerës tënde Zabinës. Thjesht ne e tham që në fillim që kjo quhet tradhti dhe s'duhet të ndodhi kështu. Ne ndiqemi nga shumë grup moshash në këto momente në transmetim live në ekranin Report TV dhe tradhtia nuk falet. Këtë gjë ti e di shumë mirë, ta ka bërë ish bashkëshortja dhe ti nuk e ke falur tradhtinë e saj. Dhe s'duhet të ndodhte. Ka ndodhur, ju e keni pranuar, sot jeni bashkë. Partnerja juaj do i drejtohet gjykatës të bëj divorcin me partnerin e saj, ti je në proces divorci dhe më pas ju do ligjëroheni të dy së bashku dhe do martoheni për të vazhduar jetën, sepse 4 fëmijë ka zonja, 3 fëmijë ke ti, janë 7 fëmijë, të cilët janë të gjithë të vegjël. Më e madhja është goca jote 12 vjeç, të tjerët janë poshtë moshës 12 vjeç. Por e pyes së pikërisht Zabinën që ajo në këtë një vit, çfarë mendoi? Momenti që fillove të ndjeje për Flogertin, ta dashuroje Flogertin, a mundet do të flisje me dikë, me një person tjetër, apo gjithë atë hidhërimi që kishe mbledhur ndër vite nga bashkëshorti, e shpërtheve të Flogertin dhe gjete mbështetjen të ka i? Unë për këta që ditën e parë, mendova që të lija të gjitha. Kur themi të gjitha, çfarë duhet të kuptojmë? Shto gjë. Ndatë shata që kisha, ndatë dhe prindit e mi, e mendova që ditën e parë që... Po pse, re që në ditën e parë në dashuri me Flogertin, se... Po e pashë se qa njëri u ishte me ditët që... Kishe kaluar. Flisja me te, e pashë si... Si lëshkyja. Dhe mendova që...
kështu ta bëja. Të vazhdoje jetën. Flogert, në momentin që ti nise një marrëdhënie intime me partneren tënde të re, dhe ajo ishte ende tek bashkëshorti i saj, nuk e morë guximin që ti thoshje kërkoj divorcin dhe le të jetojmë të dy së bashku, sepse ti re në dashuri dhe ajo të dashuronte dhe ndodhi kjo gjë. Spriti. Po shkonte mirë, u mërzit dhe ata do iki tha. Jo ti, pse nuk ja kërkove që në fillim Zabinës? Ndoshta Zabina ka qenë në një situatë që s'ka ditur edhe si të veproj, por ti pse nuk ja kërkove Zabinës që ajo të largohesh nga bashorti aktual, sepse ai e dhunonte, ajo nuk e dashuronte dhe kishte marr fund gjithçka. Po se qas një shtëpi po ti këtë ai. Po të vinte tek ju pra. Sa të bënte divorcin. Ti prisje që të bënte divorcin, pastaj të vinte tek ty. Këtë gjë kërkoje ti, do me thënë nga Zabina. Apo i the, mund të vish dhe unë të presë që sot në shtëpi. Po. Edhe kështu ndodhi. Edhe pandar. Edhe pandar. E kuptoj. Por, Zabina, para tri jave je larguar nga ishburi. Si ndodhi ajo dit? Ajo, që fa ndodhi atë dit, do me thënë? Kur kam ikur. Po, kur ke ikur nga shtëpia. I thash, nuk i thash vërtetën që ku do vija. I thash që do i kënja 3-4 ditën dhe nga njerëzit e mi, sa shu i kam problemet. Do marrë dhe kalamajnë, i thash, dhe do kësajnë prapë shpi. Nuk i thash gjithë se ku do vije. A i e kishte kuptuar që ti kishe nisur një raport me Flogerti? A i më la të lirë. A, të la të lirë? Më thash të mda qik ku duash, bej qa duash me kalamajnë se i këtë tutë. Gjë kalamajnë me mua s'ke berë. I këtë tutë, kalamajnë këtu mos më lerë, nuk i dua. Apo marrëdhënia juaj pas ka marrë fund që me kohë? Ja ku e këtë derën, da të rinë, da qikë. Ja, dera, ja porta me kalamajnë gjëtu, mirë, robe që ke, edhe i këvesh do jetën të endëm. Dhe i sa rrugës i tregon rrugën grua, s'ke pse këtë? Unë me nuk të dua, thështë, unë marrë tjetër në shpi, thështë. Po ti qëfar bëjë në atë shpi, kura i të thosht e këshu? Po, durova. E me ndova pasaj dhe vendosa që ti ke nga i. Dhe i sa gjithë e Flogerti, që gjithë e një mbështetje. Po. More fëmijët dhe të priste Flogerti. Unë fëmijët i kam hequr nga shkolla. Po sot fëmijët janë në shkollë? Janë, se kam marrë që ditën e parë që kur kam ikur, po. Mora dhe letrat. E kështë planifikuar largimi, kështë bërë dhe procedurat e letrave që fëmijët nga poshnja të vazhdoni në shkollën në... Dhe i ka futur direkt. Po, në fshatin ku jeton në... Skreva. Si që vetë fshati edhe një... Skreva. Skrevan. Po, që e merë Dimali, mos ga bojura bajgurore. Po, po. Dhe u futën kalamajnë që ditë në fashku. Në momenti që ti u largove, more fëmijët, fëmive a ju the ditë shka? E dini në përgatite. E madhe e pa të folur në të. Ha, vajza e madhe ka ditur. E dinte dhe dyta e dinte, dhe thoshte që ne do ikim nga babi, më thoshte mua. Do vemi atje të gerti, thoshte. E doni këte, ata nuk e doni. Pak të është pak e dhimshme, a? E dhimshme, bëteta, po të ofendosh fëmijë për jashta, të dhimë fshati tërë dhe familje, nuk e shajgjë. I thoshe lafin më të pistë, qupave. Ofendojt fëmija i vogël, 8 vjeqë, ja si imaginon? Jo, është e dhimshme, Flogert, që... është gjuna. Se vajza e madhe sa vjeqë është lutë... 7 vjeqë. Ajo është vetëm 7 vjeqë. Dhe ti arritet ti të regoje që ne do ikim nga kjo shtëpi dhe do vem në një tjetër shtëpi. Mi thash. Do ikim, thash. E pranua dhe vajzat. Të dyja. Dhe pse janë të vogla të mitura. Të dyja. Kur jep dhe bukë, më nga e të shë e kësajt, e bollu dhe bukë, hisha bukën, hem bukën gjellu jep të shëtë. Ja mirë të bukën natore. Ha, vetë përsi të hanatadështë, imaginohet që asët babaj përshinë. Kur unë dilje në dyqan, vinë një kalamajnë dhe përshita ti duke qarë. Në rahu babi, sështë. Në nëzori një shqit babi, sështë. Vinë një kalamajnë dujë në përrugë, kem zbathur. Në faktu janë histori vërtet të trishta. Dhe nuk e lurova dhe të me. A i ka pëtër gjithmonë, e doni me babin? E se doni me të thënë ata, se i në rrinë dhe gjeri gërti thënë ata, i në dorë me kopacit, plema. Së ta jep të bukë, të hanë i bukë, të hanë i bukë në dorë. Nga 3-7 fëmijë sot, që du t'jesh i përgjeshëm, që të... Fëmijë së nga gojë shtur. Të kujdesë është për ta. Po të vete a bukë në barkë pëse nge fëmija. Por në momentin, le të flasë pak me Zabinën, në momentin e dashu Zabina që more fëmijët dhe ike, se e kështë planifikuar gjithë shka, në mëndjen tënde, kështë bërë procedurat e letrave të fëmijëve, vajzat i kështë njoftuar, a i të kërkoj? Jo, në basë një... 2-3 ditësh. 2-3 ditësh, kardhët e shpia.
Si e zbuloj ai që ti kisha mbritur te Flogerti dhe jo tek nëna dhe babai, siç i kishte thënë? Po mund ka të folë me motrën se e ka aty afër te ne. A ti ke i shkunatën e ke aty afër? Po kam unë komshi. E kemi komshi aty afër dhe mund të ketë thënë ajo që unë isha atje. Mbas janë 3-4 ditësh ka ardhur, kishte edhe thikën xhep. Erdhi? Po. Kapte thikën donë ta nxjite prap nuk e nxjite nga xhepi. E kapte e nxjite e lindte. Flogert, do pyes Flogertin. Kur të erdhi dhe trokiti në derë? Jo, nuk trokiti, hyri direkt. Hyri direkt. Pa. Në shtëpinë tënde, bashkëshorti. 3 vjeç, 3 vjeç, 3 vjeç, 3 vjeç, ti në kemë. Direkte në brenda e kapi këshu nga dhoma dhe ka qërë derë me soborit, zvarë, pikrau. Pasaj unë këti i thash dilë se mori Dorianin e i. Doli kjo pasaj, sa do dilë të kjo, më qëlloj mua i. Të dhe... të qëlloj? Më qëlloj. Po? Në më thëmë më kema grua. Dhe i qëlloj dhe të ndërtarja se i gjami. Ja, që të gjoj edhe Flogerti. A i të drejtua dhe qëfar të tha? Më ke marrë grua. Grua e rëdhjes të morë me zorë, thësh. Ti po të adoj e grua në mbanjë, thësh. Dirë për jashtë, thësh, në të po. Unë grita doli për jashtë me vrapë, kishëm një sa plake që lejëm dorë, ka marrë ka thyrë gjami në të po. Që unë deshti me te përsi doli për jashtë, që mori qunin, goditi këte e i që goditi prapë, mërtheva binari u qonë me rapë, do i mbajti frimit e lesa. Mos më hajtë me shpi, do të bëjt shashafë. Po të zhduk po merr dhe me shtëpi. Gruan sta kamaron gojëm kardo vetë shtëpi. Ti po ta dëgrojën e majit të shtëpia, nuk e përzinjë nga shtëpia thosh. Tash i vjen e kërkon gruan, i thri se kunati te mori policia ka çon ur pastaj. Ka fëmia tu trembe? Tu trem. U trem te çuni se vetëm çuni kishte në atë kohë se kalamaj sa i nisën shkollë. Çuni se ka zënë gjumin në 3 natës. Vetëm çante. Kur erdhën pastaj që jemi kthyer nga policia, më tha çuni që ai më qellovi. Ku i thashun? Më qellovi te faqja tha me plan, tha, dhe më kapi pipëveshit. Nga i moment, keni pasur më shqetësime? Jo, s'ka ardhur më. Po prindet e tu si ka reaguar? Ata nuk duan që unë të jetoj me këte. Fole dhe sot telefon. Me kë fole? Me motrën, me mamin. Po. Dhe ata po thonë që ti do vesh atje prapë. Të rikëthejrë sërish të kishë burë. Ne nuk e lem për deri këtu, më thonë. Flogerti, ke mundur do të flasësh me prindrit e Zabinës? Ka fole me të motrën. Po? E, motra ofendon të pëm topa. Fletë shumë ke i dhe ajo. Por ti vetë ke folur? Ka folur, tush. Qëfar të ka thënë? Ka ofenduar. Të ka ofenduar? Po, në telefon. Dhashe, unë këtheja, pas të. Mos mirë më telefon, tush. Që së do të flasë folë, zdo të flasë, mos mirë më telefon, mos më ndonë, s'kam punë, tush, me ty. Me këtheja, tush, e kam arru, në majhë e përgjësin, tush. I bidu telefonin. Që e mëri telefon prapë sot, flisë prapë telefon. Në i thash, mos e mirë me telefon, s'ke punë. Po e ka motor. Po motor, po, tani ofendime, pse i bënti? Si do që tjeta e është shqetsuar për motrën e saj. Shqetsuar? Po motra kësaj, motra e mështese në jemë t'jemë t'jemë. Po motra e mështese në jemë t'jemë, një të shënë t'ju rrimi rje. Ba, te. Motra kështë qenë dhe shpia, ku që e motra dhe shpia, i mori bravo në shë që kësaj ja pinë fëmis. Se ka dhe ajo një cunë, ajo ishë ndarë në burë. Mori kafe një afshe, më spini kafe motra kësaj. I mori cunit motrës, bravo në pjeshkës. I mori cunin të motrës, kosin e frutave. Ja vorë. Ja kishtë ngrenë për jashta, kur e gjeti qupa i me pastaj, dhe i tha motrës si atë i ke, ku shi ka ngrenë. E pyetëm ata, i filloj. Por, sot, që ti pas ke folu me motrën, qëfar të ka thënë motra? Ja, këto. Që këtë ti do vesh prapë atje ku ishi. Por, ideja është kjo se... Si mund të ikësh nga Flogerti të thesh prapë tek ishburri? Merr kalamaj. Se dha i do ta zër derën, do të pranoj më. S'ka prindit. Jo. Ai ka thënë derën e ka hapur. Ka vajtur dhe në gjukat. A, e ka derën e hapur, pra ai të pret në shtëpi. Ai më ka thënë të vish në shtëpi. Ka folur dhe me hallën time. Ne kishte thënë që ju do vini ta mirni se unë s'kam grua për të lënë. Ka vajtur dhe në gjukat, ka thënë që unë grua nuk kam për të lënë. Por e ka lënë gruaja. Keni lënë ju? Si shmlaje mua? Si shmlaje mua, fix? Asë gjë katë asë më këthin do të mua të shpi që kam. Me zonë nuk më këthin do të. Edhe që, me zonë nuk më këthin do të njëri këtë në shpi. Petë fjallë. Zabina ti vetë, shfar me ndonë? Që unë jem këtu ku jam tani. Unë që këtu nuk i kime. Flogert? Po. Po ju? S'ka të lafë, që edhe me tokët për mësët. Që do bëni divorcë të dy dhe do celebroheni. S'ka të fjallë. Po prindrit e tu si e pritën? Babaj, si erdi mirë po, s'ta gje pas të. Ti e mora, thama e mëndosë e vetë po, mendoj qik mi gjerë, tori ka mendur po për që. Për mua qik barë e rendë, shumë se janë qik shumë fëmi, do rritë e fëmi të vashë. Po punova,
pata kokë lart, nuk e trem syn as me gjë. Në fëmijë si kam le kurba po gjiku gardhra jo. Asnjëherë as në moment. Se janë gjuna nuk din gjë. Ai nuk ka qenë prindër për fëmijët e kësaj, ka qenë kot për mendimin tim. Ti që është bukur fëmijës 2 vjeç, ti thosh mos sa buk. Por fëmijët e tu. Ti thosh fëmijës 1 vjeç. Por fëmijët e tu si o je po qumësh, o je bukshë tha kësaj. Pse do duhet t'i japësh unit i kësaj 1 vjeç? I jetë buka fëmijës 1 vjeç është gjuna. Po fëmijët e tu si i pritën fëmijët e jo, donin. Mirë, mirë, mirë. Ata luajnë me njëri tjetrin. Shkojnë po. Janë mirë. Dhe më vjen mirë që fëmijët janë mirë. Jo, janë mirë. Si kalamajt atje dhe un shkollën e vazhdojnë? Po. Por kushtet ekonomike nuk janë të mira. Jo, kushtet po. Mik panë ato. Jetoni në varfëri. Po. Shumë. Dhe të rrisësh 7 fëmijë. Si se le po. Ose hedhët poshtë, dhe i se oqe anë i nuk e hedhët poshtë. Se bedo. Se a ka thëmë, po i ka në ty të vrasë vetën, të sigurë e fëmijë të vrasë vetën. Jo, nuk për lafa, jo. I keni vendosë që të vazhdo një jetën me Flogertin. Por, aman, do bëni divorci, gjukata do vendosi se kush do në baj kujdestarin e fëmive. Ndërkote, Flogerti është më e letë, sepse nëna i ka mohuar dhe nuk kërkon kujdestarin, dhe automatikisht kujdestarin e merë Flogerti, zakonisht gjukata nënës e jep kujdestarin dhe babaj duke të drejtat e takimit. Nda ju duhet të përgatiteni për të ardhmen tuaj, që ai person që erdi dhe të shqetsoj në shtëpi dhe të thamë ke marë gruan, po. A i do të takoj fëmijët e ti nëse gjukata vendos që a i do ketë datat e caktuara të takimit? Pa i që ti takoj fëmijët do të pagën detyrim, lek? Po pa tjetër, a i do ketë edhe detyrimin ushqimor që do vendos si gjukata. Po policia më ka që i të vitë të takoj fëmijët për të gjukata vendos... Data të takimit, pagoj, por... Me ti kush ishe ai? Por pa dyshim ai ka të drejtën e detyrimit ushqimor, si kurse edhe nëna juaj, por në rastin tuaj, Flogert, ju do kërkoni heqjen e prindërimit. Po, përsa i përket nënës së tre fëmijëve, sepse ajo i ka mohuar edhe në transmetim live që nuk... Po, ashtu është. Por, le të dikim pak reklama, sepse dhe gazetarët më shkruaj, nuk e di kemi një reagim, nuk e di kush ka marrë, por ndjekim këshillat e biznesit, dashumisht, dhe rikthehemi në pjesën e dytë. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të dashumish dhe jam me Flogert Selami në studio, i cili ka si dhe partnerin e ri në këtë studio, partnerin e re, e cila po na tregon historinë e saj dhe mua m'vjen keq. Sa vjeç je ti e dashur Zabina? Ndoshta 28. Pyetet, më fal, se nuk pyetet femra për moshën, por je 28 vjeç, dhe nëna e 4 fëmijëve të mitur, që tashmë prej 3 javësh ti e ke braktisur bashortin tënd të parë, për shkak se ai ka ushtruar dhunë dhe je vendosur te Flogerti, që është i dashuri juaj dhe ke vendosur të lidhësh kuror me të pasi të ndahesh dhe të bësh divorcin me bashkëshortin e parë. Por probleme, ai ka ardhur në banesë, ju ka kërcënuar me thik Flogert, ndërkohë që familja juaj nuk është dakord. Nuk janë dakord që të jetoj unë me këtë, po duan që të më çojnë atje, se kështu po më thoshin dhe sot ku fola. Ti do vesh atje, thoshin. Ndërkohë kushtet ekonomike janë të jetë vështira. Po. Pra Ardi, gazetari im ka qenë përpara pak ditëve në shtëpinë tuaj dhe na ka sjell pikërisht këtë material. E ndjekim dhe rikthehemi. Ka një vit e ca. As telefon s'më mirë, as qysh, as tek. Se han fëmijët se san fare. Muajt e para ka arrit takonte. Një 2-3 muajt e para, po 4 muajt e para vinte tash si s'ka marrë me telefon. As ka pyetur fare fare se si janë fëmijët. Nuk di çfarë. Po fëmijët e kujtojnë? Jo. Një kur ka ikur ditët e para kujtonte çopa një javë. Çona dhe jo se kujtonë fare, vetëm çojën për takuar në njërin. E takonte dhe thoshte kanë magjik në shtëpi, mos rrinë këtu se do nxjerrt motën do rrit motër ditë. Po sa din me të shtëpiot është fëmijë. Një vit pasi u largua nga shtëpia me të dashurin, Floria Selami nuk e ktheu më kokën pas, as për tre fëmijët e mitur. Historia e pazakont e çiftit nga Dimali u denoncua në studion e emisionit Pa Gjurmë nga burri 38 vjeçar Flogert Selami. Stafi i programit u dhëtoi drejt Dimalit ku jeton babai dhe tre të miturit. Shtëpia gumëzhin nga zërat e tyre, teksa i gjejmë duke luajtur me njëri tjetrin. Ata nuk kanë faj për gabimet e të rriturve, por mungesën e nënës në familje, duket se po e harrojnë pak nga pak.
Do në të rendim më, nuk shkoj mirë, thoshte ti, më rrejt, thoshte me, unë se pa ta preku një me doj që te kësham preku. Kishe gati 3-4 muaj që ishë lidu me te, që vinde ku shë disa e kështë delë me te janë e poshtë, e mos më tregonde. Më gjenjën dhe më hynë të në hakë, thonë punoja tërtitën me kushur i ndërtim, dhe hande dirë sëndime, shërdo në dirë sëndime. Kur i kur e në parë që vajtën pëllisi vajtë a mora, më kam ajtë 2 ditë, në dasë 2 ditë është dojkin prapë, nuk rrim e tha. Pse dojkin të ka i tha, së duha me ty tha. Asë fëmi të duha, asë ty së duha tha, karu pëllisi zonës, karu i malë dhe zvajkurë, nuk e duha me këta, së dojkin të ka i tha. Po fëmi të ma që tha, s'kam për fëmi më rapa. 38 vjeçari ka vendosur që edhe ai të ndërtoj një tjetër jetë me një grua që të jetë krah për të, si për ironi, edhe ajo pati të njëjtin fat, por ndryshe nga bashkëshortja e tij, ka vendosur t'i marrë me vete 4 fëmijët nga martesa e parë. Un kam punon poshtë. Atje jam njohur me këtë, kam marrë numër telefoni me një vend edhe kisha kaq kohë që flisë gati një vit avash avash, u lidha me këtë. Kisha ndal kush e di sa për kafe anë poshtë, kishim takuar. Edhe arriti puna drejt këtu që unë nuk e do me atë, tha se s'po kaloj mirë, tha, më çfarë do bëjmë të dy, tha. Do vi, ti nuk e hapu kur do dosh vish, është ik barrë madhe, është si për ty dhe për mua, po. Te isha ti nuk e do, dhe unë të dua, ti më do mua, thash, hajde lidhim jetën bashkë. Unë nuk e kam keq që të kem fëmijë të ushqime për ngjan, po patëm fëmijë të ushqime për ngjan që mos vojnë për ngjan, nuk e kam problemi mbaj. Ju morët një vajzë tjetër, e njëta gjë siç ndodhi me bashkëshorten tuaj që shkoi pra me bashkëfshatarin tuaj. Të shia jo i mori, nuk e la fëmënir bapa, kurse unë me këto time ka eminati që pse mi la mbrapa, pse nuk mi mori të ka i gjivajti, se i vuri kushtin e i dhe nuk i mori kje fëmit. 28 vjeçarja rëfen si union me Flogertin, edhe pse ja dinte historinë e ti, ajo nuk i braktisi fëmijët e saj për pos zgjedhjes që bëri me burrin që dashuron. Sa ko ke që ke ardhur në shtëpinë e Flogertit? Që datën 28 mars. Si vendoset që të bashketonit me të? Çfarë ndodhi? Më tregu pak. Me kë? Me Flogert. Po ja kështu si shikon gjithë. Kur u njohët, si u njohët? Kisha një vit me këta dhe ram dakord, erdhëm. Se unë punë si kisha mirë atje ku isha dhe prandaj e bera këta që mora kalamajnë tika. Fëmijët do i mbash të gjithë ti? Gjithë, unë s'kam besim të japa ti, se i unë atje dhe i ka dhunuar, i ka me lafe shumë keqë. Dhe prandaj mendova që ti ke që sjetova me do të atje me te, se ishte shumë i dhunës, ishte shumë i dhunon të kalamajnë. Mua prapë, nuk përdorte ashtu si duhet. Pa ti tregura rrugën sa herë, merë kalamajnë se i këtu ti ikë nga shpia, më thoshte. Se përbalova do të me ikë. Sot, çifti jetojnë bashkë me 7 fëmijët, që se cili patën nga jetet e tyre paralele, fati i bashkoj në një tjetër realitet të të dyve, dhe sot duket se kjo bashkjetesi i ka ndihmuar të kalojnë shqetësimet e njëjta. Fatkeqësisht, këto janë kushtet në të cilat jetojnë 7 fëmijë, më falë, të mitur, 4 fëmijë të mitur të zonjës dhe 3 fëmijë të Flogertit, 7 në total, fëmijë të vegjël, të cilët tashmë të detyruar, sepse prindrit ju janë divorcuar, janë bashkuar bashkë dhe jetojnë në kushte të vështira. Je i vetmi Flogert që punon? Po. Por, si do t'ja dilni, se nuk është kaq e lehtë? Po t'ja dalim. Ti, dhe mua vjen mirë që gjej këtë fjalë që do t'ja dilni, sepse ti ke qenë në këtë studio dhe ke pasur vetëm 3 fëmijët e tu dhe ke pasur plot vështirësi. Po. Ndërkohë që i shikojmë sërish planet. Dhe përshkoja fëmijët që ishin ulur gjithë tek ai divan. Si flini, sa dhoma keni? Si janë 7 fëmijë, duan 7 krevatër. Jo, 3 me një divan, 3 me një divan, të vogël e madh kjo. A 3 fleni një divan, 3 në një divan. Zabina, te bashkëshorti i parë kështu jetoje, në këtë varfëri? Ishte çik më keq atje. Akoma më keq. Ishte më keq. Bashkëshortja e Flogertit jeton në pak metra larg jush. Jeni ndeshur ndonjëherë? Jo, unë s'e njoh fare atë. Nuk e njoh. Flogert, por ju jeni ndeshur me nënën e fëmijëve? Jo, jo. Fare. Që prej momenti që ke qenë në këtë studio? Jo, asgjë.
Vazhdon të bështirje që ajo të videt kujdeset për fëmijët? Që të bështirje? Që arsye? A ka për publike këto që unë si duha me? Që arsye? Unë të ndajnë, mjepë ditërimi e fëmijë që a i takon, a ka i dunk duha të adime. E kuptoj që keni si një sëre? Po. Dhe të gjë, e kuptoj qartë, por më the pak më parë që vajza e madhe kërkon të takoj. Të pak të mos se pengo. Unë si e qënjë. Po lëre vajzën që do shta shkon dhe vetë atakoj nënën. Zdoa ta lesë shu e beri vetën. A tha nuk i dua, ta shithot i dua, këthër mendje. Pse këthër mendje ta një mërë po? Po përna që ka 6 muaj dhe si rritë me. Nuk i tim pushtet në cilat ajo ndodhet. Kushtet i ka më të mira. O, shpiti ka të mire, i ka me plaka, me teresh, regu. Jo, nuk e kam fjallën të kushtet të sësie tonë, kushtet në cilat ajo ndodhet nga ana psikologjike. Po ka të motrës të mojnë, e, si mire. E shka ilti së shërbej motrës atit, ati jemës edhe fëmi të kujdo. Si kina ju, thot me, zbet laf t'ik nga ikshën. Vetëm t'ik në vdekur, se gjallë ju, në si minu. Sabina. Edhe ju mendoni si Flogerti që fëmijët e tu nuk do të takojnë më babajnë e tyre? Ato nuk e duan vetë të takojnë. Se i kemi pyetur gjithmonë, i kemi thënë, nuk e duan vetë. Nuk duan të shikojnë me. Ishtë një gjë që nuk e se përdituroj unë. Unë i kam pyetur, i kam thënë, e doni me? Jo, kam thënë. Fakt, si pas psikologëve, fëmija nuk pyetet a e do babajnë apo nënën, apo sa e do babajnë dhe nënën, apo këdo më shumë nënën apo babajnë, pyetet cilat nuk duhet i bëhen kur fëmijës. Unë e kuptoj që fëmijët e tu janë dhunuar nga babai tyre, ata janë rritur mes dhunës, mes sherrit, mes varfëris, por gjithsesi do të jetë gjykata, besoj ajo që do vendosë gjithçka. Po mirë. Do i drejtojnë gjykatës për divorc? E ka për një gjyqim. Nuk e di, unë pres nga ai. Por ai ka thënë që unë kam grua për të ndarë. Nuk kam grua për të ndarë. Që do të thotë ai nuk i drejtohet gjykatës. Ka vatur një gjykatë. Ka vatur një gjykatë. Ka vatur një gjykatë dhe ka thënë që unë grua për të lënë nuk kam. Gruaja do vi prapë në shtëpi. Që nuk do kërkoj ndarje. Nuk do. Por ju a do i drejtoheni gjykatës për të bërë divorcin me të? Po do ta bëj këtë që të ndahem nga ai. Ai ka edhe një gjë që i ku kjo. A i s'ka pëse e gjyqë, a i dhe ja të regoj rrugë vetë, se e tha i, kja gojkë rrugën, i merë fëmijët e i këtë katër. A shë drejtë. I këse me një dhe tjetër gjenitë, të shëksaj, dhe marë ju dhe në tjetër. Se si me ju dhe në tjetër, dhe një për kërkom prapë këte. Qëfar të thoshte se nuk e kuptova? Marë ju dhe në tjetër, më thoshte. A, ju dhe në tjetër, për femër tjetër, që marë një femër tjetër më të mirë idea, po. E kam, unë e marë qëshin nesër, sot i kënti, nesër më vjen tjetëra në shpi, më thoshte mua. Dhe sot ani po vjen po më kërkon mua. Ka folur dhe me ata të mitë, flet me motrën për ditë, telefon, dhe motra mbron atës, më mbron mua. Me motrën a i flet. Ka folur dhe me mamin. Po fëmijët i kërkon? Nuk ka thënë gjë, nuk e di. Jo, nëse të merë në telefon të shqetson, fëmijët i kërkon që të flasi, apo nuk të merë fare në telefon? Jo, se ka numrin e. Numrin tim nuk e ka e. Por kunatën që i ke aty afer, shkëmbehesh? Me motrën e burit? Burit të pare, kam fjallë. Shkëmbem, afre si. Keni pasur në një reagimi njëra tjetërë? Asë një gjekare. Asë flet, asë një gjekare. Qikur i ka që atje nuk... Po kur shikon fëmijët? Jo, dhe me kalamajnë nuk flet. Asë një përve nuk i flet? Jo, jo, asë një gjekare. Nuk flet. Këto të rjapë si kanë që në shtëpinë e Flogertit? Mirë. Mirë. I ndjerë më e qetë? Më e qetë, më rahatë. Gjitha mirë. Nuk kam asë një gje, si që kisha në para, që të kipari. Ja më mirë të. Flogert, partnerja e re,
Nuk e nje ish partneren tuaj, pra ish bashkëshorte, jo. Nënën e tre fëmijëve, e cila sot ti e ke marrë në shtëpi dhe ajo do kujdeset edhe për fëmijët e tu. Normal. Siç kujdeset për fëmijët e saj, do kujdeset edhe për fëmijët e tu. Dhe un uroj që ti quash të shtatë si një lloj. Ja, unë kam fëmijë të shtatë. Un kalama nuk heq. Dhe këtë ja kam thënë që në kërkon kalama, kalama nuk do ipet. Kalama ju do të mbaj vetë gjithë. Se besoj ju jeni të rinj, 27 vjeç që je ti, ti Flogert, 28 ti, ti Flogert, 36. Ju do vazhdoni jetën bashk, mos u ndafshit kur ju haroj këtë gjë, sepse ndarjet nuk janë të leta, por çdo kënd, ju do bëni fëmijë bashk, se normalisht keni lidhur jetën. Por jeta bëhet më e vështirë, sidomos fakti që jetoni në fshat, aty nuk ka mundësi punësimi që të punoni. Ti Zabina arrin në shtëpi, kujdesesh për fëmijët. Ku gatuan, lan, pastron, vetëm Flogerti punon. Kur ka, kur s'ka, s'ka. Po si a dini? Po marrim ato që ne hapim këto, që janë fëmijët pa tokë, merr dhe kjo dhe unë, marrim ushqime për fëmijët. Do shta tokat që ke, mund t'i punoni të dy bashk. Në kam ullin, në gjithë. Po ullin, shumë mirë. Ku të mendoni për të ardhmen. Po, po, po. Sepse është një përgjegjësi shumë e madhe. Është. Janë 7 fëmijë të mitur. Ata janë të 7 të pafajshëm. Ashtu është. Se çfarë ka ndodhur mes juve, mes prindërve të tyre, ata janë më të pafajshmit. Dihet ajo. Dhe të dyja këto dy histori që u ka bashkuar juve të dyve pastaj. Ndërkohë Flogert më thej që vajza e madhe e kërkon nënën, por ti e ke penguar një farë mënyre sepse ajo nuk është kujdesur asnjëherë. Dhe sa muaj u boj që është larguar nga shtëpia? E mbushi vitin në janar. E mbushi vitin në janar. Në janar, po. Po, një vit e 2 muaj bie, e 3 muaj që është larguar. Është larguar nga shtëpia dhe nuk e ka takuar asnjëherë fëmijët. 6 muaj ka tani pa takuar. 6 muaj pa takuar. Që jetojnë vetëm 100 metra larg njëri tjetrit, jeni brenda fshatit. Po, brenda. Sepse dua të them që Frardi në momentin që erdhi në banesën tuaj dhe ne e pam reportazhin disa minuta më parë, Frardi është ndalur dhe te banesa e zonjës Florie. Do që ta ndjekim, çfarë ka thënë? Do të rdojemi nga monitori së bashku dhe e ndjekim. Si, si kalove? Ju jeni Florie? Ne vim nga Tirana. Kemi ardhur për rastin tuaj të Flogertit. S'keni shkuar fare t'i takoni fëmit? Jo. Po pse? Ka vajtë se s'ka dashur a i në të jetë. Kush nuk ka dashur? A i lasë. Flogerti? Pse ju keni tentuar? Po ka vajtë që të jetë. Po si keni menduar tani? Qar do bëni? Do i lini, do i lini Flogertit? Po. A t'ka marrë mali për fëmit? Po. Dëshiron që ti takosh? Po, se shë asalë për të dhe një. Se në qovë se ti dëshiron edhe nuk do Flogerti, mund të ndërhyjmë ne, kupton, të ndërmjetësojmë ne që ti takosh fëmit, se dhe ata i ka marrë mali. E ka nuk asalë për të dhe një, ti do të sot. Po pse, ata janë fëmit e tu? Ja, në që më të një ata, bo, nuk i ke fale e në ati. Po ke vendosur që mos ti marrësh me vete fëmit, i lësh të tre atje? Po. Po pse këshua, Florie? Në ishit lartë ju? Ishit? E qafaj? Po jeni në djeni ju që a i ka kryuar një jetë të re, apo jo? Jo, së di farë, asë se kam pyrë, asë se pyrë, asë së kam pyrë. Po për divorcin që a të bëni? Të më parë, mësë më ka prugje më ata për të ndarë. Se Flogerti më tha që në datë 26 të këti muaj është seanca gjyqësore, po ju nuk jeni paraqitur asë njerë. U, asë njerë, qështë asë njerë, njerë së vajta, unë si isha pa mundur edhe së kam vajtu, ka vajtë gjithë njerë. Po tani në datë 26 do shkosh? Po të vetë, si së vetë. Po nëse gjukata vendosë që ndonjë nga fëmit të mbani ju? Si marrë do, nuk i lejnë në rrugun, po atë e ka vendosur aji që i ka marrë për si, se nuk i merë dot ati e i ti mbajt gjithë, se ka marrë dhe ata tjetër aji, nuk i të rësë në gjerë. Po mundësia për të bashkuar me Flogertin nuk bëhet më? Të vete u me ati e të vajis, për të fakim. Ku kam 11 vjetë që kam kujtë të kajinë dhe zdo dhe ti parën. Por qëfar vuajt jesh? I di veta, i gjitha dhe.
Ça ka bërë dhe ato që i ka shpifur ai mos më intereson fare. Un jam me të drejtën dhe kam drejtën time, siç a bëj. Po ai që shpif mua nuk më intereson. Po çfarë bën ai u dhunonte? Po ai ja ti ti. E jam me atij. Ta vuaj të vetën, e di vet. Për çka kam ikur dhe për çka kam jam deri këtu në këtë pjesë. Po tani me Albion jeni e lumtur? Po. Kam një vit që kam ikur s'ka punë ti bëj ftesë më travat mia, edhe vëllezërve. Në që sa i vazhdojmë prapë, ta di se edhe mua zda ketë mirë. Unë të mirë për dhe më matër se që bej unë. E kam vetën ti me ndorë, dhe i s'ka punë për atë. Nëse i do të si vitë obrimë, e zhith me mua dhe nuk e zhith asme matër, asme dupan, asme dika tjetër. Edhe fëmi ti ka marë, bajta dy ditë në urë, i stonin të rrinin, do një vetën në latë. Në fshat, i ka unë të kua në fshat. Ka marë të në telefon, hajde me i se nuk rrinë, kaqë. Mos me jeli mua tëra fare të i, se fare s'kam fare unë. Mirë, Floria. Faleminderit. Si, Flogert? I tha i mora dy ditë zonë të rrinë me qëra. Për vetë i përzori, thonë. Kështu është pra, Floria, që i mora dy ditë fëmijët, nuk doni të qëndroni me mua dhe... Doni të qëndroni? Mora Flogertin i tha që të vindet ti merte. Se ki njëna? Se ishe thënë që pësë ikti, nuk u ma i do të të ikte babi, si një mëson fshatë. Pasë bëndë më një fëmijë, këte janë gjenjeshtra. Të se besoj se fëmijën të regon vetë, që nuk da mendë për nga babi, dhe i qanë dhe për te, dhe i do në dhe te. Unë i ka nga Flogerti, tha, sepse a i ka bërë shumë gjëra kundra meje. Qa gjëri kam bërë? Kështu shprehur të pak të... Qa gjëri kam bërë unë? Në naj fëmijëve të tu. Qfar? Që për ne të rritë me handa e djërës në time. Ka qko? Që të dilë dhe shdo konë urtë. Ja për javë ishte në pazar në urtë e pas kam dalur unë. Qështë ne qo? Po pëse do linga portë e Titania? Na që ka frikë? Frik nga çfar? Na i që vajti, pëse s'dulli nga porta, apo na i brenda portës ku vajti gazetari. E dija. Ndërko, ajo u shpres se ka tentuar dy herë të vi në banes të takoj fëmijët dhe Flogerti më ka penguar. Po, nuk e le, për e di që nuk e le, s'pet fjallë. S'ke pëse dishti të koshme, dhe isa i praktisë e le publika që nuk i duha me, më s'më shkel me të shpi, ha, harroj këtë fitur. S'pet fjallë. Flogert, mendo për fëmijët e tu, për shëndetin e fëmijëve të tu. Po me ndoj më dita, po nuk i duon të më. I mbajti dy dit, edhe me qa kokë dy dit. Hajde me isë nuk më rrinë, hajde me isë nuk më rrinë. Moj, mbaj fëmijët më së më thoj me. Kam qenë dhe në puna dë dite. Kam ma në inspektor një zonës telefon. Flogert, më qa kërë se më shmende. Këtu, mos hapë telefoni me, ndërojnë në më telefon bjullja. Dhe bere mirë. Kur me në telefon, prapë, hajde mirë. Moj, dhe inspektor një zonës, unë blogën në poshtë një qendrë sociale, nuk do në dimandë. Me i tha dhik nuk do ka edhe firmë nëmë. Në sytë polisë, në sytë grave tje, psikologët që ishtë gjitha, nuk i dua fëmijët me, tha dhe iku, zdua asë njëri veç atit me, tha. E ka për publike, nuk i dua me. Ta shqitot që unë do t'i takoj, për s'mleji. Që s'mleji, e ka për publike që unë si dua, për qatë t'i takoj një, akora ka për publike. Që është kjo gjë? Se drët gjuhën? Se mujtë e parë, pëse vit i takon dhe mujtë e para, 4-5 mujtë e para, janë zirem takim, mërën të telefon, janë zirem të portë, i takon. Këto mujtë e tira s'ka ardhë, pëse? Ka një arsye. Sepse keni penguar ju, kështu. Jo, s'kam penguar fare. Kam tentuar dy herë të shkoj dhe Flogerti më ka penguar ti takoj fëmijët e mi. Dhe isa ajo i la, që mojtë e shpia me qera nuk i majtë nëherë se kam lënë ti takoj. I ka pëtëm më hati takoj. Po pra, i keni penguar ju, jo sa ajo nuk dëshiron ti takoj. Sepse, si doj që ti jetë, unë e thash dhe pak më parë Flogert, në nuk i kemi ditur, në nuk i dim nga rkesën e saj psikologjike që ja ka vëpruar në atë formë, mos të paragjykojmë, në fund të fundit është nëna e fëmijëve. Sepse emisionin e fundi që ne bëm, besoj që edhe Zabina më kupton në këto momente, sepse është vetë nën, ka sjell një jetë 4 fëmijë. Atë emision që ne kemi organizuar bashk, dhe momenti që jemi lidhur me Florien në telefon, ajo video ka bërë xhiro në për shumë rrjete sociale, dhe anë në shparagjikuar shumë, qoftë nga komentet që janë bërë, besoj që i ke parë dhe i ke lexuar. I kanë parë gjitha, që nuk i kanë këputur. Le, të mos ta paragjykojmë. Do shta ajo ka gabuar në atë moment, mund të këtë gabuar dhe një moment të dytë, por ajo është nënë. Dhe fëmijët e tu ka nevoj për nënën e tyre. E kuptoj që është nënë, po të ishte nënë, këshë marrë dhe ajo fëmijës ishë marrë i ka i rritë e mua. Këte nuk e bende do të, i thoshë zëtëri, po unë do vitë ty, po do marrë dhe fëmijët kur të vitë ty. Pa fëmijë nuk të pranoj. Ajo pranoj burri dhe la fëmijët mrapa. E shë drejtë. Pranoj burrin, dashojnë i bjesë nuk e ka burr, edhe fëmijët i hodhi poshtë. Kurse kjo fëmijë nuk hodhi poshtë. Erdhi te mua vërtet, e mori, po kalamat i mori me vete, nuk e lati të shpi pengesë. Te nuk mund ta bënte dot këtë gjë. Se po shohim drejt fundit. Zabina, edhe ju keni një histori të dhimbshme.
RFE-ve, të gjithë në studion e emisionit pa gjurëm, unë ju uroj të dyve të kalon një jetë sa më të bukur dhe me të lumtur të dy së bashku dhe me 7 fëmijët tuaj, por e dua një mesazh. Ke një mesazh për të përcjellë ndoshta për ishburin që është duke na ndjekur, për familjen tënde, për nënën, për motrën, se jam i sigurt që shumë po na ndjekin. Burrit i them që nuk të dua më. Të zbehet lafti të kthehem me atij. Se kam hequr pikat atij dhe nuk ish mirë që unë vetëm me atij, nuk dua më atë vetë atij. Unë kam vendosur që të rri këtu ku jam, nuk dua më që të vetë atij. Kam lënë çdo gjë dhe do vendos këtu ku jam. Nuk dua më që të vetë atij. Po familjes tënde, nënës, motrës? Dhe familjes time i them që nënë më pranoj me këte, do vazhdoj që të bëhem me ta. Nësë më pranoj me këte, unë do leje të gjitha dhe unë nuk i ki që këtu. Nuk bëhet laf që ti ki që këtu. Unë i ka që këtu. Flokert, ti ke një mesazh. Të ndamë na jo, mos kem punë me. Aja të pagoj detyrimin e fëmis, ndajem gjukat mjabë divorcin, aja posem punë ti me kaq, nuk me ndresu. Nuk duhet ati me se që betë falë. Unë i falenderoj që ju pata në studion e emisionit pa gjurëm, dhe zotë ju a bëftë mbarë, juve të dyve dhe 7 fëmive. Ka ardhë momenti dashumisht në ndjekim sërish këshillat e biznesi, do rikthehemi bashkë në pjesën e fundit. Jemi rikthyer në pjesën e fundit dashumisht dhe do fokusohemi te një deklaratë e policisë së shtetit, e cila vetëm përpara pak ditëve ka dalë policia e shtetit dhe ka kërkuar ndihmën e qytetarëve për 5 persona që kërkohen tashmë nga policia e shtetit, 5 persona që çdo qytetar që mund t'i japi lokalizimin dhe mund të bëhet kapja e tyre, policia e shtetit ka vënë në dispozicion dhe një shumë parash. Për të folur gjatë pikërisht se kush janë këta 5 persona, pse kërkohen, çfarë veprash kanë kryer, është gazetari jon Sokol Dema, përshëndetje dhe mirëseerdhe Sokol. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Ne fillimisht do ndjekim një material, një kronikë që ju keni bërë për redaksinë e lajmeve, e kemi marrë dhe ne për ta transmetuar këtu në emisionin pa gjurmë dhe rikthehemi. Këta janë 5 personat më të kërkuar nga policia e shtetit dhe Interpol të konsideruar me rrezik shmëri të lartë shoqërore. Duke marrë shembujt e suksesshëm të bashkëpunimit me qytetar, policia e shtetit rikthehet me një tjetër thirrje për informacione të rëndësishme që mund të çojnë në lokalizimin e të kërkuarve, duke theksuar ruajtjen e anonimatit dhe shpërblim në shuma të konsiderueshme parash në numrin celular 069-41-10-853. Talocela i përfshirë në një sërë ngjarjesh kriminale është një nga më të kërkuarit që në fakt duket se më shpejt se policia e gjeti rivaliti. Nureddin Dumani, një i dënuar për disa krime, kishte informacione se Talocela lëviste me makinë në Peqin, kur organizoi një atentat ndaj tij, por që në fakt mbeti veti plagosur nga përplasja me armë dhe tashmë po përballet me drejtsinë. Talocela, nëse ka qenë aty, ja ka dalë të arratiset. Krisja mes miqve, sot rival, nisi pas grabitjes në aeroportin e Rinasit në 2019-ën për ndarjen e parave mes Çeles dhe Dumanit. Talocela dyshohet se fshihet edhe pas vrasjes në atentat të dy vëllezërve Haxhia në Durrës në 2020-ën. Laerta Xhiu është në kërkim për masakrën e Lushnjës në vitin 2017, ndërsa disa antarë në vrasjen e dy fish dhe plagosjen e dy të tjerve janë hetuar e dënuar. Të vrarë mbetën Zamir Latifi e Jurgen Hoxha dhe u plagosën Bujar Turku dhe Marius Xhepexhiu, por shpëtoi shënjesra e tyre, që ishte Xhulio Shkurti, nipi Aldo Bares, kreu i bandës së Lushnjës. Laerta Xhiu dyshohet edhe për vrasjen e Besmir Hidës në 2019-ën, babai i dy fëmijëve, që u ekzekutua teksa pinte kafe në një lokal në qendër të Lushnjës. Ibrahim Lici, një tjetër i kërkuar me rrezik shmëri të lartë, është i dyshuar për një sër vrasjesh në Shkodër. Lici akuzohet për vrasjen e vëllezërve Ibrahim dhe Asrit Bilali në derën e shtëpisë së tyre në 2019-ën, por edhe për ekzekutimin e Endi Mustafës po në Shkodër në maj të 2021-shit gjatë kohës që ishte në arrati. Ibrahim ishte djali i Mustafa Licit, ish këshilltar në bashkinë e Shkodrës, që pas ngjarjeve kriminale ka folur për mediat, duke mohuar për fshirjen e djalit të tij.
Erion Lapushi, 34 vjeçar nga Pugradeci, akuzohet për vrasjen e kamarierit në lokalin që ai kishte shkuar me disa të njohur për të drekuar në Elbasan. Lapushi e kapi për fyti kamarierin 57 vjeçar, Gazmend Kurmaku, e kërcënoi me thikë dhe më pas e vrau. Ngjarja e ndodhur më 2 tetor të 2021-shit, vetëm se kamarieri i njoftoi që ishin ulur në një tavolinë të rezervuar. Jani Alia është dënuar në mungesë me burgim për jetë dhe nuk ka bërë asnjë ditë burg për një nga vrasjet që tronditën kryeqytetin në 2016. Jani Alia vrau Elton Çiço në lokalin De Niro në zonën e Ish-Bllokut. Për ngjarjen u arrestua fillimisht Renato Milloshi, i dyshuar si bashkëpunëtor, por u la i lirë nga gjykata për mungesë provash. Atëherë Sokole dëgjuam në kronik, dëgjuam dhe 5 emrat, ndoshta do na ndihmoj regjia edhe me fotot e tyre për t'i marrë një nga një dhe për të dhënë më shumë detaje. E nisim me Erion Lapushin, një 34 vjeçar. Po, në fakt Erion Lapushi nuk është një emër as pak i panjohur, jo vetëm për policinë absolutisht, por edhe për opinionin publik, pasi në vite të tëra ka qenë një ndër emrat kryesorë për sa i përket disa ngjarjeve tepër të rënda kriminale të cilat kanë ndodhur në disa qytete të vendit. Por së fundmi, ndoshta emëritim më tepër publik është bërë rreth 6 apo 7 muaj më parë, më konkretisht në fillim të tetorit të vitit 2021. Po. Ishte pikërisht autori vrasjes së një kamarieri në qytetin e Elbasanit. Ishte një ngjarje që fillimisht në fakt nga policia nuk është e kishte shumë detaje, por gjatë një zënke këtë rastësisht me kretë të çastit, e ka goditur kryekamarierin e këtij restoranti dhe ka vdekur. Në fakt, ky konsiderohet një person tepër i rrezikshëm nga ana e policisë së shtetit, pikërisht jo vetëm për këtë ngjarje, por edhe për ngjarjet e kaluara. Disa muaj më parë ai është arrestuar nga policia, megjithatë për shkak të një vendimi të gjykatave, po, është lënë i lirë. Dhe për këtë arsye tashmë kërkohet sërish nga policia për ngjarjet e tjera kriminale ku është përfshirë pa diskutim i akuzuar jo vetëm për vrasje, por njëkohësisht edhe për trafikim të lëndëve narkotike, i akuzuar edhe për kanosje, për vepra penale, për të cilat normalisht arrin të gëzojë, në thonjza gjithmonë, atë statusin e të qenit person relativisht shumë i rrezikshëm për sa i përket shoqërisë. Është dënuar? Kemi një vendim gjykate për 34 vjeçarin? Në fakt, ka një dënim për të që është ka një dënim, në munges, me po, gjitha të mbetet relativisht e pa qartë. I akuzuar, është ende i akuzuar për shumë ngjarje të ndodhura, dhe një ndër ngjarjet është pikërisht vrasja e kamarierit në qytetin e Elbasanit. Kjo është ngjarja më e freskët, në fakt, që ai është përfshirë në ngjarje kriminale, pasi historitë e tij ndoshta kanë më shumë se 13 apo 14 vite dhe kanë një nëse do ta themi një shtrirje duke filluar që nga Elbasani deri në Pogradec në vendin e tij të lindjes ku praktikisht e kanë kthyer pra në një personazh tepër të njohur. Gjithsesi duket se drejtësia akoma nuk ka arritur që ta kap në mënyrë zyrtare pasi herën e fundit që është arrestuar, siç duket është liruar nga gjykata me një vendim krejtësisht të habitshëm praktikisht, dhe edhe njëherë tjetër tashmë policia është detyruar ta shpallë në kërkim për të gjetur dhe për ta lokalizuar ku mund të jetë. Në fakt nuk ka asnjë indicie se ku fshihet pikërisht ky person, janë kryesisht emra të cilët mund të qarkullojnë edhe jashtë kufirit të Republikës së Shqipërisë, shumë kollaj kalojnë përmes jo vetëm përmes korrupsionit, por njëkohësisht edhe rrugëve të tjera alternative, çfarë ka bërë pothuajse të vështirë identifikimin. Është një nëse do shohim foton e tij, është 34 vjeç. Në fakt, kjo është një foto relativisht e vjetër e tij dhe që ka qenë më i ri në moshë. Që ka qenë më i ri në moshë. Luhet jashtëzakonisht shumë, sidomos personazhi në fjalë me përdorimin e mjeteve të tjera të maskimit, nëse do ta quajmë, me mjekët pak fix, më të gjatë, po, ose me syze, ose me gjërat të tjera të cilat pamje normalisht e bëjnë më të vështirë identifikimin. E njëjta gjë ka ndodhur edhe me Nureddin Dumanin pak ditë më parë që u arrestua në fakt, por që u gjetë krejtësisht i transformuar nga ajo çfarë ishte realisht. Nuk është pjesë e listës në ditën e sotme, pasi është në qeli dhe është pasekurave. Është po përballet me drejtësinë për tre por te, masa sigurie. Te rasti i Erion Lapushit, ai ka qenë një rënduar të policisë, por ka qenë gjykata ajo që ka lënë të lirë. Tashmë policia sërish e kërkon. Mirë, kalojmë tek emri i dytë që ka deklaruar policia, Leart Haxhiu. Në fakt, ky është një personazh mjaft i njohur i krimit, për të mos thënë njëri prej
njëri prej kësaj peshqe më të rrezikshmit. Në fakt Lartul Haxhiu ka pasur konflikte të shumta për sa i përket edhe qytetit të Lushnjës, atje ku është përballur edhe me një prej njerëzve më të afërt të Aldo Bares, të njohur prej vitesh tashmë, si një prej personazheve kryesor të krimit në Lushnjë, është autor në fakt i vrasjes së dy personave, ka patur një ngjarje e cila ka ndodhur në vitin 2017, më konkretisht ai dyshohet pra të jetë pikërisht autori i ngjarjes në fjalë, por njëkohësisht edhe 2 vite më vonë pas kësaj ngjarje po ashtu ai është akuzuar pra për një ngjarje të tillë. Ka një vendim për sa i përket dënimit. Ka kemi një vendim, po. Ka një vendim për sa i përket dënimit të tij. Megjithatë, siç duket, janë organizuar disa operacione të paktën për sa i përket viteve 2017-2020 për lokalizimin e tij, megjithatë policia nuk ka mundur ta kapë. Jan disa raste të cilat praktikisht kanë qenë të pamundura edhe për shkak të prishjes së sekretit hetimor apo prishjes së sekretit për operacionet të cilat janë zhvilluar për kapjen e tij. Duket se është praktikisht një mjeshtër jo vetëm i vrasjeve, por njëkohësisht edhe i arratisjes, çfarë ka bërë pothuajse të pamundur pra lokalizimin e tij dhe nxjerrjen përpara organeve të drejtësisë. Talo Çela, një emër shumë i njohur për drejtësinë shqiptare. Në fakt, nëse do të flasim për Talo Çelën, ndoshta është emri më i lakuar, të paktën në 3-4 muajt e fundit. Por nëse do ta hapja edhe pak më shumë diapazonin, ndoshta Talo Çela është edhe i 3 viteve të fundit, duke filluar nga tentativa e cila u shkoi me sukses për grabitjen në Rinas, pikërisht në 9 prill të vitit 2019, ku u vodhën brenda pistës 3.4 milion euro. Në fakt, ai ka qenë pjesë e organizimit në këtë grabitje. Më pas, siç duket, kjo mënyrë e ndarjes së parave solli problematika mes njerëzve që ishin pra pjesë e grabitjes dhe solli edhe në një numër të konsiderueshëm të ngjarjeve të cilat kanë ndodhur më vonë. Dyshohet jetë autori disa prej vrasjeve. Njëra prej tyre është ajo e vëllezërve Haxhia, vetëm pak muaj pasi ka ndodhur pra grabitja. Një vrasje e cila dyshohet që të jetë bërë pikërisht për atë që përmenda pak më sipër, për shkak të parregullësive apo mosdakordësisë për ndarjen e parave. Megjithatë, ka dyshime të forta se Talo Çela ishte pikërisht personi i cili qelloi në drejtim të Nureddin Dumanit pak ditë më parë në progër të Elbasanit. Pavarësisht se policia në mënyrë zyrtare nuk e ka pranuar asnjëherë, të paktën është në kuadër të dyshimeve që ky ka qenë pra personi i cili ka qelluar në drejtim të Dumanit, i cili ngeli plagosur dhe si rrëdhoi dhe u arrestua nga ana e policisë. Dhe është 51 vjeç. Dhe është 51 vjeç. Ndërkohë kalojmë tek emri tjetër, Jani Alia. Ky është dënuar në mungesë me burgim për jetë. Është dënuar me mungesë të për jetë për shkak të një ngjarje e cila ka ndodhur të paktën rreth 5 ose 6 vite më parë, një vrasje në zonën e Bllokut, vrasja e Elton Çiços. Pikërisht për këtë ngjarje ai është i dënuar për jetë. Megjithatë ka edhe disa episode të tjera kriminale për të cilat është në harkun dhe në kuadër të dyshimeve. Megjithatë gjithsesi është konsideruar si mjafti rrezikshëm për shkak edhe të kontrolleve të shumta dhe mos lokalizimit të tij. Ky personazh duket se ka patur pra bashkëpunëtor të tjerë, të cilët edhe kanë ndihmuar për t'u larguar dhe për të bërë të mundur mos pikasjen nga ana e bluve, por gjithsesi deri në momentin që ka një vendim gjykate që e dënon atë për jetë në mungesë, tashmë pritet të paktën vetëm ndonjë informacion nga ana e policisë dhe sidomos qytetarëve për të patur edhe një arrestim të tij. Ka qenë pothuajse e pamundur lokalizimi deri në momentet që flasim, çfarë ka detyruar policinë ta përfshirë në këtë listë të përmbledhur të këtyre 5 emrave. Dhe emri fundit, Ibrahim Liçi. Në fakt Ibrahim Liçi është një personazh mjaft i njohur kryesisht në zonën e Shkodrës, është i dyshuar për disa atentate të mirëfillta mafioze dhe vrasje, relativisht i ri, 29 vjeç, ato po shikoja moshat, po shikoja. 29 vjeç sot, ai është autori një vrasje të dyfisht, në fakt të ndodhur pra në vitin 2019 të vëllezërve Ibrahim dhe Astrit Bilali, janë dy vëllezër të cilët janë ekzekutuar pra në derën e banesës së tyre, por edhe më vonë ai është po ashtu edhe autor i një ngjarje tjetër e cila ka ndodhur pikërisht gjatë vitit 2020, çfarë praktikisht e ka bërë atë një personazh tepër të rrezikshëm. Në fakt në Shkodër ka disa grupe kriminale të cilat kanë territoret e tyre dhe për këtë
siç duket Ibrahim Lici ka pasur konflikte të shumta midis tyre. Ai konsiderohet si më i rrezikshëm edhe për faktin se pjesa më e madhe e fiseve të tjera kanë kaluar të paktën një herë në organet e drejtësisë, pavarësisht se kanë fituar lirin. Përmend këtu disa prej antarëve të fisit Bajri që kanë konflikte kryesore me fisin Lici, ndërsa për sa i përket 29 vjeçarit nuk është lokalizuar asnjëherë dhe për këtë arsye dhe për shkak të numrit të vrasjeve për të cilat ai është dokumentuar që i ka kryer, por edhe disa të tjera çfarë dyshohet që i ka kryer, konsiderohet si person i rrezikshëm për qytetarët dhe kërkohet ndihma e tyre për ta lokalizuar. E qartë, se përmendë qytetin e Shkodrës, ndërkohë nga lajme që ti përcjell çdo ditë në Report TV që unë ndjek, duket sikur Shkodra dhe Elbasani janë dy qytetet më problematike në Shqipëri. Shiko, Odeta, në fakt, nëse do të bëjmë një paralelizëm, ndoshta është pak më e gjerë si rreze ajo çfarë realisht ndodh, por Shkodra, Elbasani, duke filluar ndoshta edhe Vlorën për ta përfshirë, nuk mund të lihet mbrapa. Edhe Vlora është Durrësi, patjetër kemi në Tiranë, muajt e fundit kemi një rikthim të atentateve në kryeqytet. Unë doja të përmendja ndoshta vetëm 4 ose 5 rastet e fundit, çfarë praktikisht ka janë edhe ngjarje të pasbardhura. Krimi organizuar po vepron aq dhunshëm dhe aq në perfeksion sa që është jo një hap, por dy apo tre hapa përpara policisë dhe po e bën vështirë edhe zbardhjen e tyre. Në Tiranë kemi pak ditë më parë në autostradë një atentat të mirë organizuar i cili nuk ka lënë asnjë shenjë, nuk ka lënë asnjë provë. Në fillim të janarit në zonën e Don Boskos në një lokal u ekzekutua me breshi plumbash një tjetër person dhe katër të tjerë mbetën plagosur. Por në fund të vitit 2021 në zonën e Kodërkamzës një person i ekzekutuar pa asnjë provë të lënë në vendin e ngjarjes, apo edhe më herët në zonën e Astirit në Vjesht, ku ekzekutuan dy persona të tjerë, mes tyre edhe Rigers Smihasi, një personazh tepër i njohur i krimit të organizuar. Pra kemi një disa ngjarje edhe në këtë qytet që kanë ngelur të pasbardhura. Çfarë realisht tregon që kemi të bëjmë një krim shumë të sofistikuar që policia dhe drejtësia në përgjithësi e ka shumë vështirë për ta kryer. I fundit ishte në Shkodër, vetëm 3-4 ditë më parë dhe me bukura këta krime i bashkon një detaj shumë i rëndësishëm ose digjet një automjet pak më tutje që djek gjitha provat, ose që lohet me breshëri Kalashnikovi, të gjitha gëzhojat mbajnë brenda automjetit dhe nuk ka asnjë provë policia. E qartë. Ndërkohë që këta janë 5 personat më të rrezikshëm për policinë, e cila ka kërkuar ndihmën e qytetarëve për t'i gjetur një vendodhje, një adresë dhe më pas të arrestohen, por duket që kohët e fundit është një punë e mirë e policisë së shtetit. Shumë persona janë kapur si në kërkim ndërkombëtar dhe kombëtar. Në fakt, ka patur një investim të fuqishëm në 2-3 vitet e fundit përsa i përket edhe bashkëpunimeve me ndërkombëtarët dhe me Interpolin, identifikimi i personave, disa persona kyç në fakt janë arrestuar. Duhet përmendur edhe si sukses rasti i Nureddin Dumanit, pavarësisht se ishte ndoshta edhe si shkak i një plagosje, por ka qenë shumë e vështirë për të identifikuar, pasi kemi të bëjmë me nivele shumë të larta pra të krimit të organizuar dhe kjo nuk është një punë e lehtë. Pra praktikisht duket se policia has në vështirësi edhe për shkak të ndikimit që këta njerëz kanë edhe kryesisht në zonat ku ata jetojnë. Një pjesë e mirë e këtyre personazheve, jo vetëm këta, por edhe persona të tjerë të cilët policia nuk i ka përfshirë, janë kryesisht emra të cilët kanë një ndikim tepër të madh edhe në rrethin ku jetojnë, çfarë edhe qytetarët e kanë të vështirë për t'i denoncuar apo për t'i lokalizuar dhe për t'i treguar policisë ku ndodhen. Por nuk duhet të përshtojmë edhe mundësinë tjetër që ka edhe efektiv të forcave të policisë të cilët nga frika apo edhe nga arsye të tjera, ndoshta edhe ekonomike, e kanë të vështirë për të sjellë ndoshta kolegët e tyre për t'i arrestuar. Gjithsesi mbetet për të vlerësuar puna që është bërë në vitet e fundit, pasi pavarësisht se numri i atentateve ka qenë relativisht i lartë, një numër shumë i madh vrasjesh janë zbardhur, paktën edhe në qytetin e Vlorës, pavarësisht se duhet akoma shumë punë për të bërë. Dua të përmend edhe një detaj tjetër që deri në fund të vitit 2021, në Shqipëri asnjëherë, të paktën në vitet e fundit, nuk ka patur më pak se 50 vrasje në një vit. Këtë vit është një zotim i policisë shtetit që do të punohet, pra që ky numër të mos të ikalohet, pasi për të shkuar drejt zeros, pa diskutim që duhet vitet të tëra dhe një investim shumë i lartë i policisë, por edhe institucioneve të tjera. Drejt zeros kemi shkuar vetëm një herë, atë 3 muaj pandemie që të gjithë u izoluan në shtëpi. Vetëm besoj ajo periudhë ka qenë periudha që nuk kishte lajme nga kronika e zezë.
Në fakt ka qenë një periudhë e cila nuk ka pasur shumë ngjarje, të paktën për sa përket atentateve, por ka pasur një tjetër natyrë të krimeve, ndoshta brenda familjes. Familie, ushtu apo. Dhe është një anë tjetër e krimit që shpërtheu, le të themi. Që shpërtheu në atë periudhë, por kishte një zbehje për fat të mirë në atë periudhë të atentateve. Megjithatë, me sa mund të kujtoj, 2 vite më parë sapo filloi të liroheshin masat. Duke sigur kishte edhe njëherë tjetër një tjetër rikthim të asaj çfarë u akumulua për rreth 3 muaj të pandemisë. Do shta, për ta përmbyllur, për këta persona ka një premje që është vënë nga ana e policisë. Në fakt në rastin konkret nuk kanë bërë publike çmimet se çfarë përfitojnë qytetarët në momentin që kanë një informacion. Megjithatë, në një 2 vite më parë, për sa i përket paktën Ibrahim Licit, policia e ka bërë publike që kërkohej ky personazh dhe ishte 10.000 euro të paktën për gjithë ata persona, shpërblim që do t'i jepej. Në rastin konkret është mbajtur e fshehtë dhe nuk është thënë se çfarë do të përfitojnë, por do të shpresojmë që edhe qytetarët ndihmojnë për katën e tyre. Të bashkëpunojnë me policinë. Pasi në fund të ditës kapja e këtyre personazheve do të thotë jo vetëm qetësi më tepër për qytetet ku ata kanë kryesisht aktivitetin e tyre, por në fund të ditës edhe për vetë qytetarët, të cilët lëvizin në ato zona dhe janë dhe paka shumë të friksuar edhe sidomos kur lëvizin në orët e vona të natës, sepse këta nuk janë vetëm, kanë edhe shumë njerëz të tjerë përreth, të cilët shërbejnë atyre dhe ndërtojnë pikërisht ato çfarë ka ndodhur në këto vitet e fundit. Sokol, falenderoj që të pata në studion e emisionit Pajgjurmë. Faleminderit edhe. Kemi ardhur në fund edhe për këtë mesditë të dashumish, për të ritakuar bashkë nesër. Mos haroni, Pajgjurmë vjen live çdo ditë nga Hana Antëpremte ora 15:30 këtu në Report TV. Bashkë miru pafshim.